Këtë që këja është një veprim antikushtetues dhe është edhe antinjerëzor. Me çfarë drejtet dhe ku ka shkruar në ligj, ku ka këtë drejt? Policia e shtetit, policia e shtetit të ndaloj mua me familjen, me nënën time, me vajzën time, me djalin tim, me fëmijët e mitur. Mos dal 24 orë nga shtëpia. Do të më thotë kjo është një shkelje e jo drejtë njeriu, por është antinjerëzore, jo, antikushtetuese. Jo, lutem. Kush tash do të vi ty? Të lutem, të lutem. Ligji, akti normativ ka vetëm një objekt. Të gjithë personat me aktivitet kriminal të dënuar, nëse ti je i dënuar. Dhe këtë aktivitet, kjo aktivitet kriminal po. Dëgjoj. Po mos e ngatro pra. A ka mundësi minutë? Po jo çfarë ka. Unë kam, unë ngatroj të ndaloj mua në rrugë. Kush ta lotë? Të ndalon. Operacioni i ligjit po ta lotë ty. Operacioni i forca e ligjit është themeluar dhe është gjetur sikur para 2 vitesh. 1 minutë. Jo, para 2 vitesh, në 2007. Një sekondë, një sekondë. Ka bërë fatmi në gjafa minister. Kush ta? Po, që e ka bërë? Në shtator, u tha do hyje në fuqi, nuk hyje në fuqi, e për të gjithë. Po, mos do hyje pra në një sekondë.